Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbi ecmaîn. Vazdojmë me temën e pendimit të teubes. Tash do lexojmë dy hadithe, një pasni, pastaj do hymë në sqarimin e asaj. E para nga Ebu Hurere radiallahu ta'ala an transmetohet se pejgamberi alayhisalatu vesselam ka thënë: Men tabe, kush pendohet, do më thënë kush ban teube, ama kur, kable e në tet lua shemsu min magribiha, para se të linë djeli nga përëndimi. E dini këta, shenë kiameti. Thënë është hyrja në kiamet, është shenja e pare kiametit, ama shenja e madhe, do më thënë. Qka bëhet? Tabe Allahu Aleyha, Allahu Teala ja pranon pendimin. Thënë përderi sa nuk linë djeli nga përëndimi, ende është dera e pendimit e hapur. Momentin kur e pa atë mëngjes se ka lind, gjesh mishosun. Ama tash tabi Zoti Xhelle Xhelalu e din më mirë kur është dita e Kiametit, ama sipas rivajeteve, sipas informatave që na kanë ardhur nga hadithet, pak sikur është e pamundur në timbrim ato, lindjen e diellit nga Perëndimi e kështu me radhë. Ama prap ne jemi të përgatitur. Hadithin tjetër Abdullah ibn Omeri radiallahu ta'ala anë transmeton se pejgamberi alayhisalatu wasalam ka thënë: Inna Allahe, me dëvërtet Allahu ta'ala, yaqbalu tawbat al-abdi, e pranon pendimin e robit të tij, ma lem ju gargire, që kjo për ne vlen, përderisa nuk ban gargara. Çka do të thonë gargara? Po, tre herë gargara bëjmë në abdes, marim ujtin në gojë dhe gargara, prej arabishtes gjë. Thamë përderi sa nuk imbetet, ma nuk i del shpirtin nga fyti, apo. Tregohet, nejse, mos e përmendim, emni një mübarek në tetov, duke lezu Kur'an si dha shpirt, edhe tregon të qaj hoxha që ka qenë prezent, thot që vesh njerë grrrr jabani fyti që këshu, edhe vdish, tu recitu Kur'an, asher tu lezu. Doshta ju që keni qenë aty, e murët vesh kush është. Allah unë abashkoft me ato në gjennet, inshallah. Thanë, ashtu qenë ka kur del shpirti, bëhet një farë zhurme, gërgara, si me pas diçka që këtu në gojë, në fytë. E tash e para, si, thanë, për ne mund tjetë pak si larkë, adin të mbrish atë ditë kur dhe linde djeli nga Perëndimi, pse edhe ajo është një mrekulli e madhe, një ajet i madhë që ma fillon, faza e pare kiametit. E ndema nuk janë ato shenja që si sot ne që jetëm. Ajo ma vetë se hyrje në kiamet. Pande Allahu Teala në Kur'an thotë, Jo me jeti badu ajati rabik, atë ditë kur dhe vinë disa ajetën, thënë disa argumentet të zotit tantë, qka dhe bëhet atë ditë, la jenë feun nefsen, imanuha. Atë ditë asë njërit nuk do t'i ketë dobi imani. Thënë atë ditë të besosh, kote ke. Lem të kun amenet, min kabil. Dëmë thënë, diri atë ditë nuk ka besu, atë ditë ju kujtoj të besoje, ma shumë vonë nuk pranohet. A hadithin e dy që thënë me gargarën, Allahu Teala në Kur'an thot: "Lejseti teubetu lil ladhina ya'maluna sayyat", nuk ka teube për ata që bëjnë mëkate, dhe hatta idha hadara ahaduhum al-maut, dhe u vjen vdekja, sa nuk parashtrohet para vdekja, domethënë shohin melaqen e vdekjes, qalat nat momentot inni tubtu lan, tash unë bëna teube. Jo, edhe më edhe kjo është vonë. Sa nat vjen shpirti këtu në fyt. A e shohësh melaqen e vdekjes? Vonë e ke më të pendosh. E mo, zdi, pse ta rezikojmë dheri aty të vje puna, me një dërës kalojmë duke ta në gjuma, kur ishte pejgamberi a.s. në shtratë, mo në agonit vdekjes, pram vdekjes, i vjen Gjibrili a.s. thot, mysh dhe ja Resul Allah. Thot, Allahu Teala thot, një vjetë para se me vdekë, robi, nëse pëndohet, do t'ja pranoj. Pejgamberi a.s. thot, ja Gjibril, thuj Allahu se shumë kjo. Ma pak, mysh dhe ja Resul Allah, një mu i tha Allahu. Pejgamberi sen prap nuk është i knaqër. E ndema pak, prej në gjuma në gjuma, në thënë një afë, para se me vdekë, me u pendu, di pranohet pendimi. Pejgamberi sen më thëtë, jo ja Gjibril, e ndema pak, një dit, jo edhe kjo, aty thotë Gjibril a.s. mysh dhe ja Resulullah, ma lem ju gargirë përderi sa nuk banë gargara fyti, shpirtit të të mbesen fyt, pranohen pendimet. E ma, ishalla ja Rabbi Gjelle Gjelalu, Ne ishala shumë ma herët, jo edhe një vjetë ma pare, ishala shumë ma herët dëpendomi për mëkate qipem, ama edhe tirim
besnik pendimeve të ubëve. Ibn Abbas, radiallahu ta'ala, në thot, pranohet pendimi, pranohet të ubje besimtarit, për diri sa nuk eshe me lajqen e vdekjes. Në atë moment, ma zotin arrujt, kur dhe e shofim. Tash, fillon një hadith pak i gjatë, inshallah, dhe koncentrojmë i mirë, se prek në shumë çështje. Prek në shumë çështje. Ama çka thamë parës, lindja e djelit nga perëndimi është hyrje në kiamet. E kiameti çka është? Besimi në kiamet është një prej kushteve të imanit, apo? Wel yawmil akhiri, në ditën e gjykimit. E tash, kur e ktheva fletën, thash mos e kcej pa e cek këtë. Edhe në gjuma, si që pat, ishte pak tema, apo, qka imësojnë fëmive, zotin arrujt. Unë e kisha një profesor shkollë të mesme, aja shtu në thoshte, do më thënë, që ameti thoshte, zotin arrujt janë prala këto, masala, hashave, kella, do më thënë, një prej shtyllave të imanit, a i thotë masal, dhe imësojnë gjemë të ri, 15, 16, 17 vjeqar, ashtu. Thoshte, toka ka egzistu dhe do egzistoj gjithmonë, kjo është shirkë. Një lloj si materia që thamë ne ato që besojnë dehrie i thonë arabisht, unë shqip tash këtë terminologjinë e sotshme më duket ta teoria e evolucionit me evolucionin çka i thonë nuk e di, dehrie i thonë kësaj arabisht, thanë ata që besojnë se materia ka qenë e përhershme, domethënë kjo botë s'ka fillim, po ashtu thonë edhe s'ka mbarim, se me që s'ka fillim duhet edhe mbarim mos të ketë. E tash kjo bindje është direkt shirk, se japish ortaklëk një cilësisë të Allahut edhe një krijese. Apo, el baki është Allahu që s'ka fund, s'ka mbarim, i përhershëm, ezeli, ezel, së fati ati, e ta shtia japish dynjas kësaj, u ba qka, ortak në një cilësi, si i themi kësaj, shirk, po në Kur'an në qindra vende përmendet se dhe kris qameti, në hadithe në mira vende përmendet se ka qamet, ti e mohosh këtë qka u ba, mohimit si i themi, kufër, në me thanë, mund gjimnas më mësun edhe shirkun edhe kufrin, po elhamdullah mbijetu musliman. Inshallah kemi mbijetu të shkojnë. Tamam? Duhet jemi shumë të kujdesëm, çka na mësohet, ose fundit shkojt në mbledhje prindore, ti thuj, ne, ti mos u përzin çështje fetare, jepe atë landën tënde dhe daj për të mirë. Apo, se Lokmani a.s. çka i tha gjallit vet, o gjalli jemi dashur, la tu shrik billah, mos i bën zotit shirk, pse? Inne shirkele dhulmun adhim, dhulmi maj math, ruzun toksor që mund të egzistojë shirku, paramendo, zotit tanë që t'ka kriju nga hiq, i bëjsh t'i ortak, këtë dynja të kalbur, a që kjo dynja dhe qëndroje e përjes me zotin arrujt. Tash ajtë ty ta mëson shirkun, i ban një zulum aqë të math që asë mund të edhe ta paramendojsh gjallit tanë, ama se nuk ka feja jonë për fatë keqë, vler në sytë tona sa një parti politike që kështu ndodh. Unë isha për shembull prezent kur i njëti profesor foli pak keq për një lider politik, edhe një vajzë në klasën time, pak e kom edhe familje, ndoshta e kom edhe shumë familje e kom, me një reagoj, si mund ti të flasish kundër kujt e kujt. Aty, shif, pejgamberi të alajhissalam, çka si tha 4 vjet, po e mohoj që kiametin e kuranin e sënt, me kurbanin sa talë është, gëk nuk flitëshin. Pse? Sa ai person, lideri partijës politike, s'kishte vler pejgamberi a.s. Dhe s'ka vler të trita, të 90% e trive s'ka vler pejgamberi a.s. Sa Neymari s'ka gjemat. Neymari një ashan zijet me shokun e vetë, 18 vjeqar i dhnohet. Ama për pejgamberin, jo, vonës në bëhet. Zotin arrujt, ja rabi, nazgjoj ja rabi, hasë e thatë ashtë, pare se me bo gargara pranojnë pendime, zdo të thotë se duhet të apresim atë ditë, se mund tak të të vje vdekja. Tash kjo hadithi dytë, mund të fillim të kjo, tash duhet në unë vla me qeshme me shtosa ta kalzoj dersin e madhe, për ditë që këto i njoj për fmive. Thot njeri prej ardhen për majmunit, tash në dzanëse, kam të abjate dhe në shpije kanë mësu se ajo është rren, nuk kanë nevoj unë të thëmë. Ka thonë, po ne për Ademit a.s. e kemi për ardhen. I thotë, po, ma ti flasit si pas doktrinës islame, do me thonë. Edhe islami e ka atë mendimin e vetë, edhe feja
krishtere e ka, edhe budizmi e ka, po edhe kjo diçka e ka, din, këto janë kitë mendime, do me thanë. A, ku ka, din? A më haku është nive, vla? Nëse mundesh të më kryesh në mund një milin gonë, atër thuj edhe ti teorin tënde, atër dhe shofim, dhe vlerësojmë. Me Allahun, shkojsh i natë. Më qa që i petë vlerë, prandaj, qëkshu ma pa kur rritemi, bojemi qëkshu. Tetova, bo, e shifni qka, bo. Srijet në tetov. Nëjse, Anzir ibn Hubejsh, Tabein, qka ishte Tabein, një generat pas sahabëve, do me thonë, i kam bri shok të pejgamberit, nuk e kam bri pejgamberin al-Islam, Tabein. A i thot, e tejtu Safwan ibn Asal, radiallahu ta'ala anhu, shkova të kjo Safwani, e më një bukur, Safwan, pse shkova, es eluhu anil mesti alel khufin, do me thonë, i shkova në kam që ta mësoj një mesele, cilën mesele? Mes që i bëjmë kamve, apo? Bi meste, do më thënë që i fërkojmë, ledhatojmë kamët, bi meste ato prej lëkure që i kemi. Fekale, a i më tha, kur shkova të aj, a i më tha, mirë se erdhe, ma gjaj bike, jazir, qka të soli këtu, jazir, pse erdhe këtu? Kultu i thash, i ptiga ul ilm, meraku për të mësu di qka më soli këtu. Ta shë ndev, nuk e parashtrojat pytje që duashtë, ta shë e bëjnë një mukadime në hyrje. Fekale, ky sahabi Safwan i thot, innel me lajke, ta dirë se me lajket, te dau e zhnihete ha, i shtrojnë krahët, i shtrojnë fletët e tyre, li talib il ilm, për atë që vjen të mësojnë i mesele. E ju erdët i shalat mësojnë, jo një, do shta zisa mesele dhe kalun të shkëtu, i shalat me lajket u ashtrojnë fletët, me lajket e pastra pa gjunahe, në ashtrojnë neve fletët ndërkamët tona kretë gjunahe, shu të vim në me rahat lëkë që këtu, të mësojmë dhe një mesele. Pse rëdam bima jetlup, atë shumë që knaqen me lajqet, kër i shojnë njerëzit që shkojnë të mësojnë diçka nga dini Allahut, i shtrojnë fletët e tyre të pastra. E tash kjo më kujton perandurin Osmane, atër kur ata fëmi përvesh prindit që kanë pasë një prind halamat madh në kryet të shtetit, një baba, që kanë ndërtu shkolla që dhe mësojt Kurani, Sunneti, edhe landët qera bashkë me Kurani, edhe një me këshu doktrina të që e kitë njëtë, atër kur jashta mezhebit sën ka folë as kush brenda shkolle, ku më jashta imanit folë, zotin arrujt, amar i zhvesh, natë përëndëri Osmane për shembul, një gjaliri, një fmi, kur ka shkun me këteb, të mësoje Kurani e këshu me rathë, edhe nana të asaj kohë, pse i kanë ditë këto hadithe, qka kanë ba? Ta është elhamdullaj shofë, edhe unë vinë si altanë, a fëmitë shumë, saba saba, që në kur i shofë nanë sabajt, që këtu pak kokën e kanë të lagët, dhe më thënë diktojtë se ka marë abdes, atin, adhe, kitë mundi i prindëve, shalalu qoftë, Allah i shpërbleft. A mene që këtë ta kënë si një ekstra, një gjest bukur të abejnë, ndoshta me lajqeve do t'ju pëlqej kjo. Besoj se çdo nan jafshin këpucët fëmis para se me dalë, e më perandurin Osmane, kura nisë për në gjami për të hoxha fëmija, nane ja ka marë këpucët, ta ma me dhe pjesën e sipër me ja ka lajtë, po edhe pjesën e poshtë me ja ka fshi që këshu. E gjali kure ka pojna, pse për shkët? Ka thonë, o birjem, ka thonë, ti shkojsh të amësojsh dinin e Allahut, ta dirë se me lajtë që ti shtrojnë, fletët e tyre në kam. Me këtë motivim kanë shku gjema. Fëmija, 7-8 vjeqarë, nëse e din këtë mesele, aha, shirë farë pune bëj ka mune. Edhe me lajqet e Allahut mi shtrojnë krahët mune për kam, atër me vetë djetë ndryshme dhe vjetë e hoxë. Që të patika, do më thënë që e ka fshinan edhe prej poshtë, e, me i ditë këto mesele, me këtë motivim, nëse diqojmë në gjami i fmit, pas të i fmija së ndëmë thosë se mu hoxë duhet që këtë bli patika edhe së ndëvinë gjami. A marishme? E kultu, tash unë e i thash, tamam, faliminder që më informove, kam thot një, edhin një mesele du të amësoj, në lidhje me meshin, meshe i themi asaj, fërkimit në bimeste. Pasi që e prishim abdesin, pasi që e bëjmë nevojnë. E thot, kun të imrajnë min ashabin nebi, e di se ti ke qenë shoki pejgamberit, alisna. Mi siguri, dish diçka. Fe gjitu e selu ke erdhët të të pysë ty. Helsemia të hujedh kuru fidhali ke shej a e dëgjove pejgamberin, alisna, në përmende diçka në lidhje me këtë. A i thot, tabi që, po, na, natyrisht. Kane je muruna, na urdhëronte, paramendo, na urdhëronte pejgamberi alayhis salam, idha kunna safaran aw musafirin, që kur ishim
në udhtim ose udhtar, tash nuk i kujtohet mirë fjala. Çka duhet kuptojmë për këto? Sa preciz kanë qenë kur kanë transmetuar diçka? Seferan kur ishim në udhtim. E u musafirin ose kur ishim udhtar, po kuptimi i njëjtë tash pse e zgjasish muhabetin. Jo, ai ta bën me dije se çash preciz jam kur e transmetoj hadithin e pejgamberit alayhiselatu wasalam. Se pejgamberi sa më ka thënë, men yekul alayya ma lam aqul, kush e thot atë që se kam thënë, feljet e webbe, ma ka dhehu minen nar, ta përgatis vendin në zjarë të gjenemit, e tash sahabë këtë e kanë dit. E tash ti, për në Facebook, ke dëgju një 2-3 statuse ke pa dhe mendojsh se është hadith, dhe ku të shkojsh në altë poshtë, pejgamberi ka thonë, direkt shu i bish, është shumë rezik, është shumë rezik. Ja dhe e shojmë liber, ja halis për dhe një hoxhe, vërtet, shumë dhe e ngjojsh pik për pik e atë hadith. A kupton? Se një fjalë e vogël ndryshon, një fjalë me mungu zotin arrujt, ndryshon këtë kuptimi. Si, për shembull, i la për jashtë fëmijët lujnë pak, disa, këtu disave vanë gjoj dersin, e tash i thom, njanit, hajt ti ta shko thiri ato, ty në brenda ta lezojnë dersin, a i del e shton vetëm një fjalë, dhe ndryshon shumë kuptimi, unë u thash vetëm thiri në brenda ta lezojnë dersin, a i thot, hoxha tha, mini herë në brenda, ajo mini heri e ndronë komplet kuptimin. Ma pa aja gje mendon se hoxha i ka bo vetlat që e pret me shkof fëmin e ndë e refe. Ajo i kujtohet në fëmis. Më thom, jove, vish levin le të lezën. A kupton, një fjalë që ta ndryshon. Në ka tham pejgamberi a.s. Në ka urdhru që kur t'jemi në udhtim ose udhtar, e la nënzia, khifafena, mos t'i nëzjerim ato mestet, ato qorape prej lëkure që i kemi, thelathet e jamim, vële ali hinne, tre dit dhe tre net, bashkë me netet dhe më tha. Illa min gjenabetin, përvesh nëse dëbojemi gjunup, lakin min gajtin vë beullin vë neum, dërsa për nevojnë e voglë kur dhe bëjmë dhe kur do të flejmë, atër mund t'im bajmë dhe të marim abdes dhe vetëm pjesën e si për me qekshu, apo, fët, me dorë të lagët, ja ledhatojmë. Tamam, këtë mesele e mësova, të është ka gjithë një shok të pejgamberit, ha? Kjo rast nuk propushtet, themi, apo. Fekultu, të është ka me dhe një mesele. Hel se mija të hu jetë kuru fil heva shejën. A ke dëgju diçka të përmende për dashuri. Tashtu heva do të thot dashuri të epshit, ama nuk e ka atë kuptim. Se kuptohet prej vazhdimit të hadithit. Për dashurina ka thënë diçka pejgamberi sa? Nam, thot po. Kunda me Rasulillahi s.a.s. Një dit ishim me pejgamberin a.s. fi seferin në uthtim. Keni kujdes. Të bejna nahnu inde duke qëndru nga ta ti, idh në adahu arabion, për njëherë pisloj një arabi, arabi, thujnë bedevive atyne që kanë jetu pak ma, nëtë, ma kamani. Bisautin në hijgjë, mosu prekni, ha? Se të është dhe e shqipni, qka do të thot tjesh bedevive dhe ti besojsh pejgamberit a.s. Bisautin lehu, gjehueri, me njëza shumë të naltë, qka bërtiti? Ja, Muhammed! E të është, edhe një pak ma naltë, ma larkë civilizimit, pak me dosjelje kam pas probleme, në disa derë se u përmend, njëni për shembull vjen që këshu prej larkë, pejgamberin alejhiselam, zotin e rujtë, e kap që këshu prej jakë, adin, e kref, nuk i din dosjelje, nejse, ose ai qetri për shembull e bani urinë në xhamin brenda, adin, zotin e rujtë. Kam pas pak këshu do terbjesës dhe që të vogla, edhe kjo pak e ngrenë zanin, ja, Muhammed, e thot kjo Safvani, thot, pejgamberi alejhiselam, ju përgjigj, nahwen mi sauti hi, për afërsisht si jaj, do me thënë, nuk ja prishe filmin, a i pislo, ja, Muhammed, e, ja, ha, umu, urna, tha, di me zatë naltë, sallallahu alaihi wasallam. Fe kultu leh, une i thash ati, kur pislo, ja, i arabiju, vajheke, tur të dvije i thash, uqdut mi sauti, ule pak zanin, adin, fe inne ke ajnë dhe nebi, je pram pejgamberit, alaihi salatu wasallam, shif, tash kjo ma shpesh që ka qenë, i din pak do të erbije, se ka ajet në Kuran, apo, ja ju ledhin amenu, o ju besimtar, la tërfa u esuat e kun feuka sautin nebi, mos e ngrini zanin, bizanin e pejgamberit, alej, salatu wa selam. E ky ajet, kur ka zdrip, Ebu Bekri me Omerin, raddi Allahu anhuma, ma vesh me pëshpërit ja kanë fol, kur ka qenë pejgamberit, e s'nëmati. Cikëshu. E unë të ashtë hasha, jo se diçka e zmadhojmë vetën, ama, ashtu i mësoj fëmijët, në bizanin e hoxhës nuk ban të ngrejsh zanin, i thomë folni me pëshpëritje. E në ka shkova të thomë me pëshpëritje, a thomë pëshpëritje, ma pa edhe kur nuk u folet, veç pës, më bëjnë me ka, për inat nuk e të ma bëjnë. Nejse, halalu qofte, e bëjmë një sunet të Ebu Bekrit dhe Omerit. Në me thanë, mos e ngrejsh zanin, se jemi ndalu për atë, apo?
Fakat nuhit an hadha nga ka ndalu, Allahu Teala nga kjo. Kale, tash kjo i kthejt kjo arabio, vallahi la e gdut, hiq besëm intereson, nuk dhe uli zanin, thot. Allah, Allah, të dul ki i vështajr. Kale la arabi, vazhdojn kjo arabio. Ta pysh pejgamberin alayhi salatu wasalam, el mer'u, një person, ju hibbul kaume, e don një popull, do me thon, i do disa musliman. Mirë po, velemma jelhaku bihim, nuk i mbrin ato. Ose fizikisht nuk i kam bri se një ka taku, ose shumë rral i shef, ato dita ditës përparin duke ndet me pejgamberin a.s. Mësojnë meselet reja, shtojnë i badete. E, ama mirë, i du, thot këto, qka dhe bëhet? Pejgamberi a.s. thot, el mer'u ma'men e habbe jau me l'kijame. Ditën e gjykimit, njeri ju do jetë bashk me atë që e do. Edhe nëse se ne kem brit, a e mbritëm në pejgamberin a.s. gjemat? Sahabët a e mbritëm? Ama i du, mishalla. E shpresa jo nështë të që kjo hadith. El mer'u ma'men e habbe. Njeri ju do jetë bashk me atë që e do. Pra ndaj, u shkrujt një koment, njani që nisit shoshnohet me ato, apo, me islamofobët, u bo shokingush një hoq. Po, nisit të lavdroje një islamofob të math. Edhe u shkrujt një koment nga vlajem, tabi me urdrin tem. El mer'u ma'men e habbe, njeri ju do jetë bashk me atë që e donë këtë botë, do jetë bashk me botën qeter. Ane duhet kemi kujdes kë e dumë. Duhet të shojmë kush në lavdron o vla. Nëse të lavdron dhe një islamofob, si kje punët mërë. Këtë të thomën si një vla musliman, a, më konsiderojsh vla musliman, nuk e di. Atë nuk e di, se zdi qëfar besimi kje ti ma, adin. Me majmuna me sen që mu përzite, zdi ti kush je. Ama prap të thomë se je hoq, si vla musliman të them, nëse të lavdron ato, nuk e kje punët mërë, mërë o të të lavdron të hoqalarat që falin namaz, që e kanë frikë, sa do pak Allahun, adin, e kemi pak frikë. Për të mirën tënde të them, o vla u jemi dashër, nëse më pranësh si vla. Çka thot pejgamberi Islam, njeriu do jetë bashkë në botën tjetër me atë që e don këtë botë. Pastaj Fema Zale ju hadithu na vazhdoj pejgamberi Islam, na tregoj, derisa e përmendi thot një der nga Perëndimi që thot është aqë e madhe sa që me art një njeri me kal dhe të hecë 70 vjet hiç pa ndal me atë kal, prap do jetë ajo dera e hapur, do me thënë nuk dhe sostet ajo dera. Qka është ajo dera? Dera e pendimit, dera e teubes, të pejgamberi a.s. Thënë që aty ka të bëjmë këtë temë, se dy meselet e më parshme s'kishin të bëjmë fakt me temën. Mirë po, në sqarimin e këti hadithi tash dhe ndalemi se shumë i rëndësishëm për ne. Do me thënë, erdhi një bedevi, erdhi një njeri që në duke u duk pak sikur i pasjellshëm me pejgamberin a.s. Pejgamberi nuk ja prishi, duhet kemi kujdes. Kujt betaj me zatë nalë me emën, eh? Po, mu kërën thot dëkush besim për shemull, dritë vajna i keqi, a, oh, e pa me emën, thëri nuk tha hoxha besim, edin? Vajna i keqi. Pejgamberit al-Islami ka thënë, ja Muhammed, me emër e ka thirë. Sallallahu aleyhi sallim, ama ne atë së ne bëjmë. Nese, vjen pejgamberi Islami me dhatë në butësi, do me thënë, duhet dish si cilësh me njerëzit, si pas njerëzve cilësh. E tash, Ibn Kemal Pasha, rahimehullahu ta'ala, thot, ai njeri, ai arabi, duhet thot të ishte nga mushtaqin, e qka thot mushtaqin? Nga ashikët e vërtet që ka mal për të dashurin. Pse? Ka ardhë prej larkë, se ne sheh shumë shpesh të dashurin, dhe se ne kontrolloj vetën, emocionet, se ne kontrolloj ngritizanin ma shumë se që duheshte. Dhe thot, kshu kur është një njeri, kur dashuron halis si duhet, thot, tolerojnë ata krasim me qerët. Ta kish bazret i Enesi që çdo dit isha aty pranë, ati ndoshta nuk di tolerojështë, ndoshta di kishtanin pejgamberi Islam, mos e ngrenzanin, se Allah u ka thonë. Ama ky ndoshta 7 mujt njëherë e shef pejgamberin a.s. dhe vetëm pejgamberi edhe Allahu ndoshta, Allahu po se po që janin, po ndoshta edhe pejgamberi ja ka pa dashurin në zemër, atë pak një farë loj edepsës lëki, ja ka falë, ja ka toleru. Pastaj thot, imam Hakimet Tirmidhi, rahime Allahu Teala, djetari i famshëm, lidhje me këtë thot, edhe kjo e thot atë, thënë kjo duhet tjetë nga të dashuruarit të flakt, shu ashik që i thunë, ashik të vërtet, se thot, shif erdi aty të pejgamberi a.s. mund deshte të pyse 100 mesele, lidhje me namazin, me haxhin, me agjerimin, me atë, me këtë, se s'djetë herën qëtër kur dhe e sheh pejgamberin a.s. Po qka ju kujtu të pyes për dashuri? Ha?
ai që është do ditë nështë, mund t'i pyse këto mesele, ama i ka artë një herë në vjet, edhe t'a pyse këtë. Dhe thot, Hakimet Tirmidhiu, thot, gjdo besimtar, hish pa dyshim, me që është muahid, edo, i beson vetëm Allahut, nuk ban shirk, ai e do Allahun, pa dyshim. Mirë po, kjo dashurie është dashurie imanit, që është obligushme, ta man puna, thush, hasha nuk e do Allahun, shkove. Kjo është dashurie imanit. Mirë po, thot, kur arish një dashurie ma të flakt, pak fillon, thot, adin, të gjek zemra për atë dashurie, fillon pak edhe të sakrifikosh diçka për atë, t'i lash do qefe, e kështu me radhë, e kështu me radhë. E kështu thot, hapi i parë fillon me robët e Allahut kjo. E neve tash me kanga, me filma, me sen dashurin na e bon shablon, apo na e mbyllon vetëm në kufite gjinisë së kundërt, për dy sy, për dy hund, për një hund, se tarë, për dy hund, për një hund e për dy vesh, e mendum se që aty qenë ka dashuria. Nuk i hapëm sytë këndej pa ka ropë të vërtet të Allahut, të ashojmë shpirti qëfar dashurie e kërkon. E shpirti e kërkon të dashurie që këti Arabiut. Thanë, mos e kontrollojsh vetën ma në atë moment për emocioneve. E tash, Hazreti Enesi, radi Allahut ta'ala anhu, lidhje me këtë hadith, thot, të ashojmë qka thot, ma ferahna ba'de l'islami, pasi që erth islami, pejgamberi al-islam, nuk jemi gëzu ma te përse që kjo ditë, kure dëgjumë se pejgamberi al-islam e tha që këtë, el meru ma men e habbe. Njeri ju do jetë bashkë me atë që e do. Si mi gëzu ma tepër. Pse? Thot Enesi radiallahu ta'ala anhu. Thot, edhe une edu Allahun, edhe une edu pejgamberin, edu Ebu Bekrin dhe Omerin. Shif, përmente dhe jashta pejgamberit dy emra, dhe thot, shpresoj të jem bashkë me ata në botën qeter edhe pse si kam veprat si ato. Që kjo, edhe pse si kemi veprat si ato, e ka kuptu Enesi radiallahu anhu, se prap mund të jemi bashkë. Zotë të t'jesh mora si ato, se për ndryshet dhe ishte e pa mundur, si pejgamberi al-islam, kush mund t'jetë? Po pejgamberi al-islam e la kusht dashurin. A i dush, ta ma mdesh me ato në botën qeter. Se vetëm dashurin o vla nuk mund t'a bësh me rena. Munafik këtë falin namaz, ndoshta ma shumë se ti se unë, ama janë dyftyrës, janë hipokrita. Ama dashuria në zemër, këtë e mashtrysh? Allahun që t'a shesh zemrën? Pra ndaj, mjafton vetëm dashuria dhe dhemi ishalla bashkë me ato. Dhe ne të mundohemi, qka? Të mundohemi të idum njerëzit që idum pejgamberin a.s. E kjo është direkt dhurat prej Allahut, kjo nuk bëhet me vepra, dhe fali 300 namaze, për të ma dhuroj Allahut këtë jo. Pa prit mas dhvjen kjo. Ishtë në atë moment kur se presish, tu shëtit në për YouTube kote e kote, del, ave një plak me mjekër, e ta shumë kusho kjo, del, tak, tak, qatë sekund. Qa jo ishte? E ma pa, me një shikim, qon njeri deri në Stambol, të shkojsh ta njoftojsh, po të busqesh më ftyrë dhe dynjaja bëhet e jotja shkryesh krejt, miresh hiqë së një folish as një fjale, dhe pse kam bon 900 km pi këtu, dhe me mendje bëjsh a bajram, adin pale qka di thome dhe bëjmë mabet, dhe bëjmë dhe parashtroj pytje send, i dola para mu barekot, mbeta që kështu. Qeshtje tisha si aja arabi, o mërë, adin të kisha fol me të parë, nama, neve kodi, pak më ndrysh, adin, së në fola, u shtanga. Aty e kuptova se, u dashurova të një njëri për e të parë. Ama të një njëri alis që u desh dashurojme. Se, u dashurova të aj, shkova të bojmë si aj. Sa u bona si aj? Minus 100%, hitë su bona si aj, ajo qeter mesele, ama të pak të në mundohemi të imitojmë ata. Në t'i dush njerëzit që edun Allahun, evliat për shemë, një bot, komplet ndryshe që tri të sot, u mungon shumë ajo, ama s'kan haber se ekziston ashtu një dynja. Një shok këtë ma të regon, të që i hoxha jem që ma ndroj këshu ma boni dynja, 180 shkall ma ndroj jetën, që e nun hala kure shof vetën pasqyre së një besoj vetës, thot, moti, dimi e sa ishte, Manchester United, Galatasaray, lujnë Istanbul. Ka 4 vjetë, 5 vjetë, nëmë 4, në 93-shin. Shta i frekë? Ha, 2014, në kurse 14 vjetë, ta. 2014, të në thanë, jam bo 5 vjetë. Thot, ndull një rësk, tha, me do shok dhe shkojnë Istanbul. Shëtitje, si Mirsadi si shkoj. Ti bëjmë një selam Mirsadi të. Ishalla ka kalu mirë. Nese, thot, shkum Stambol, ama këto që ishin shok, ishin pak ma mubareka, edhe kjo namazgji, ama, ato pak ma mubareka, do me thanë, a unë e vabona trikën, thash, dëshkoj me këto në Stambol,
E në të matë në atë mërkurën që kur luet Liga Shampiona, e kisha rezervu biletën dhe shkoj Manchester, Galatasaray dhe shkoj Istanbul. E mirë, thëtë shkum, zdi cilën ditë kanë shku, një ditë, dy ditë shëtitëm me ato Mubareka, e një ditë në thanë, me një fist, njëni që ka pas për aty në Istanbul, a vim, sot shkojmë zjarët të një hoxha efendi, të një plak, Mubarek, që këshu e ka fliu vetën për Allah, rinë kolicë, e me e pa ndoshta dhe thujsh, a gjina zotin di moft, di thujsh, ama, nejse, shkum, tham, ajde, hoq, do shkojmë dhe vizitëm, do vim dhe një sevap. E mirë, të shkojmë aty, një shpi e madhe që këshu, plot njërës hynë dalin, se tham a qëtësi e madhe, thot, diktohet se ka një edin, një ambient shpirtnor aty, shërbej njërë dhe kitë me busqesh, ja i mirë se rëtë, mirë se gjetë mande këndej, edhe në murën brenda, hymë tash. Hynë, e në veshë sot për njërë, hynë atë e dhoma, sot, qka të shofë, sot, një njërë me gjithat nurë të mathë, sot, sefte, sot, shofë njërë, qash nurë, qash shumë t'i shkelë t'i eftyra. Sot, mirë, ndetëm aty një 5 minuta, selam aleikum, aleikum selam, si e një mirë, qash, 5 minuta, sot, jo ma shumë. Momentin, kure shikova në sy, për ertë par, tha që kjo më shkoj ndërmet. Sot, ki qfar njeri, unë qfar njeri. Alis që ajo shkoj ndërmet, valle e në mu që ajo shkoj ndërmet, hera e par. Se hyna, besim ti ke fuqi, ke ngrejtë disa kilma para për gjiks në teretan, bodybuilding, kur shkoj shef, plot fuqi apo, ama menzi se ngrejshim i organin për të zgjuhë në saba, a njeri pin 12, si ka shku në shpi, derin 12 ka ndet me gjematë, në 2, pin 12 derin 2 ka flet, në 2 ka ardhë vete ka hap gjamin, si në gjuma që u përmenta apo, Muadhi bon Gjebeli, i pari ka ardhë gjamin, aja ka hap aty ka falë na file, në gjami ka falë na file, thënë që ashtu ka jetu, jo 4 dit, po një 45 vjet, e tash kur e shojsh, a fliu njeri, nuk i mbajnë më kamut, nuk i mbajnë durën, në kolicë. Aleikum selam. Qka që i delzani? Aleikum selam. Qka që i delzani? Tash ti mund të thush, a be kja s'ka takat për vitja, kitë më mësoj mu islamin, ama Allah u jep aq bereqet madhë qatë, aleikum selam, me zatë pakt, ta bon me dija Allah, se kjo qatë zaj ka hup në rukë të Allah, tu kalzu derë si që pandal, nuk i shojnë më asy, që kështu duhet t'i afrojsh dhe shumë pak të të shofet të të njohë kush është, apo, ato sy i hargjë të lezu libra, doktori i ka thanë, ma mu të fendi pisot e kësaj dite të ndalët të lezu ish libra, se t'janë hargju, langu i synit të shargju. A i Mubarek nuk ndalet, vazhdojnë lezon, dheri sa mo e pëten, i shkojnë syt dhe i thotë në zansit vetë, prej sot e ti që ti e syni jem, ti dëmë lezu ish libra. Apo, ne gjithë di që i lishëm YouTube atë sëndrim pa YouTube në telefon, apo, a i sën kandit pa me ngju libra, pa me lezu libra, edhe sytë më kur i qërojnë, e zgjedhë në zansin e veqë që e ka pas më afer, ti sot dëmë lezush, e një për aty në zansve që i ka lezu liber, ka qenë dhe hoxhem që kam marë mësim. Dhe më tregon të kur i lezushim liber, fare me ndokë, sufana da thot, unë e libri ndorë, të bjedini, librat arabisht janë pashtu zanore, apo? Sot unë e lezuj, tash, shumë shpejt lezon të ki hoxha jonë, ishte pe i Karadenis andi, ato e kanë shumë gjuhën e shpejt, bër, thot, lezoj, thot, atë shpejt lezoj, thot, unë se ne marrë vesh, më që kam të lezo, a e shumë të lezoj, ma din, a e në gjon, e ne më korrigjon mu, thot, unë se ne marrë vesh, kam të lezo, a e qa shpejt, unë, si me ditë përmen shlibri, një gabim të vogë, a e ma korrigjon të, thot, e, me qa shumë njeri, do me thanë, kjo shoku jem ka pas kontakt një 5 minuta, e kemi tash parasysh, thot, qa jo më shkojnë dërme, thot, ki qfar njeri, unë qfar njeri, thot, në atë moment tha, mu hoq, kejt a i qef, a i merak që kojta shikoj futbalin. Dhe tha nuk shkova, mu dojsh bileta. Nuk shkoj. Të ftofin o vla, vallaj të ftofin. Të ftofin pe i dynjas, 35 minuta të i shojsh ata. Sa ashtu thot pe i gamberi al-Islam. Hajrukum, matë miret pre jush janë ata që i dha ruu, kur shifen nësy, dhukir Allah, përmendet Allahu, kujtohet Allahu. Ato deri në bas një kohë e ma edhe s'kanë nevoj të kalzojnë shumë e shumë ders. Vetëm pamjet e aty në janë ders për ne. Valla e nunë që ato të njëta i përjetoven, kur hyna, elhamdulla, njerë mu bënë asip, hyna, i ndejta afer një, afer 10 minuta që këshu, e ta shë shojsh, atë ditë gjunafi ishte edhe pak i smunë, zot i dha shifa, ama kure shifësha se kishte dhim të mduke, të një bëjte që shuka të njëre. Awe, subhanallah, i thysha, jarabi, e be, unë e të coptojmë, unë e të bojmë copa, jarabi, ma merë që këtu shpirtin a i qëtë rahat. Ku e di, vla, zdi qëfar dashurie në dha Allah, jama, Inshallah të jemi bashkë do me thonë botën qëtër me falë kësaj dashuris. Që këtë e thotë ki Hakimet Tirmidhi, do me thonë kjo dashurit donë pak të sakrifikosh, se nuk mund të mashtrojsh Allahun, se thotë ka një ditë, që a ditën e gjykimi që dëkush në e mohon në për shkolla,
Thot adit idha warad el qiyame, kur do ndodhet ai gjykimit, hasalet sarairuhu, do dalin sekretet meydan, po do dalin mo defteret na hapen Zotin arrit, mali hadhel kitab, la yughadiru saghiraten wala kabiraten illa ahsaha, thot Kurani. Njeri kur do dalin botën qetë do thosë çka ka be ky kitab, s'ka lan pa shkruajt as vepër të vogël as të madhe, kiti ka shkruajt. Do habitemi edhe ne. U vëgjetu ma aminu hadira dhe të i gjenë krot gjdo vepër që e kam batë dhe i gjenë hazër, aty dhe i gjenë, prezente dhe i gjenë në ato qitape. Sa që, Zotin Arrujt, përmendet me një hadith pejgamberi alesne, ju rutën këtë mos e keq kuptoni, me metafor ka folë aty pejgamberi alesne. Më thotë, ku dhe vje ditën e gjykimit robi Allahut, me plot gjunahe, i din se ka plot gjunahe, edhaj, e ja të regojnë me laj që defterin e anës majt, plot aty. Me miliona ndoshta. Dhe fillon pakadin të demoralizohet. Pastaj, e merë Allahu Teala, keni kujdes tash për termin që dhe përdor, e fut në gjybbe, a mund të kete gjybbe Allahu hasha ve kella. Do me than, e merë me një vend ku nuk dhe shef as kush, as me lajqet, do me than. E merë në gjybbe dhe i thot robit të vet, atë kujtohet që këtë vjet, që këtë muj, që këtë dit, që këtë gjuna që e ke po? Po, e atë as me lajqet nuk e din. Po që këtë gjuna, po që atë gjuna, po këtë qetërën, kur dhe shojmë ose i dalin edhe ma, lisa të gjunajt e vogla që edhe me lajqet para mendon nuk e kanë shkrujt, komplet më i hum shpresat, mendon se, shkoj dhe i thot, ja rabit, klute, ma shtijem gjenim se s'kam ftyr. Atë moment sa i hum shpresat, Allah u tala që ta doj robi vetë, ndema te për në të botën qetër, apo, kur ta din dhe kush dhe një gabim edhe ta falj ma shumë pas të e dush, he, mu për që këtë që ta dum ma shumë Allah u tala, e hap gjybën dhe i thot, hec, dynja me lajqet nuk ta dishin, këtë dynja hiq ma ish nuk bëj rezil, vazhdo. E që këshu e kemi në Allahun, gjema. Andaj të pendojemi, pendojemi se edhe mëkatet në shkruje se vapa i madhi Allah Gjelle Gjelalu. Vesh mos e mohojmë, edhe të kemi kujdes ato që e mohojnë Allahun të fmi ton, të kemi kujdes pak, mos e humbin imanin. Mos e idhnojmë që këtë Allah Gjelle Gjelalu. Që në le që i kam qef, plus thot, dynja as kusht i din të me robi e mi datu. As këtë dynja nuk dhe të tim, vazhdo. Subhanallah. E kur dhe dalem botën qeter, kur dhe dale dashuria, ashtu se dhe ajo një farë vepre, nëse ka qenë e sinqert dashuria, dhe thunë bujrun, na se vapin e kësaj, na me pejgamberin alesin, a e dojshë, që bujrun, që aty e ke? Që e bubekrat, që omerat, që sahabët aty, që e vliat aty, inshallah, dhe hym aty. Ama nëse e gjenë, Zoti Gjelle Gjelalu, nëse e gjenë atë dashuri gënjeshtare, thot do t'ja plase ka ftyra, si dhe një këshu tesh, që si përdorim tesh, a që i fugim gjubre, që ashtu t'ja plase ka ftyra atë dashuri. Na, së mdu është dashuria jote. E tash dashuri tona zdi sa janë sinqerta gjemat. A ne të mundohemi ta kultivojmë këtë dashuri. Ama kjo dashuri kultivojt vetëm tu e bo ma abetin e asaj. Tu bo ma abeti i kësaj kultivojt këtë dashuri. Edhe njerë, thot imam, Ibn Kemal Pasha, rahim e Allahu Teala, shqyqyr, thot, shqyqyr Allahut pejgamberi alislam, nuk e bani shart, nuk e bani kusht, jo vetëm dashuria, po edhe veprat t'i kese si ato, se kishim shku, kishim shku, askusht të ndishtë si ato, dhe askusht të ndishtë e bashkë me pejgamberin alislam. Mirë po thot që do jetë bashkë, nuk do thot se dhe jenë me një deregje në botën qeter, ta mëm bashkë dhe jemi, ama deregje do t'i ketë matë nalta pejgamberi alislam, si, jo kështu do jetë matë nalta dhe së ndembrim, jo, bashkë dhe jemi, inshallah, krah për krahi dhe jemi, dhe përqafojmë biznillah, sallallahu alaihi wasallamin, ama i kur dhe mare një rush gjenneti, a i si pas deregjes vete dhe shioja rush, e ne si pas deregjes tonë. Unë pitashtëm, ja rabi, vallahi, nëjse s'mund të themi nuk na duhet rush i gjenneti tamam puna, na duhen ato, ama ja rabi, fundi tamam, hiq mos e shiof shë atë rush, shu t'jem bashkë me pejgamberin e lesin. Hiq se m'duhet ma tepër. Tamam. Jo se e mohova një metin e gjennetit, tamam, atës mund të themi, Zotin Arruj, ama sa, nëse duhet tamam, dhe shioj, sa e ka pasrien këtë dynja, shu t'jem me atove bashkë se, ku edin, këtë dynja kur e shioj, shadin, bësht 100.000 gjunahe dhe shkush 5 minuta rish nga të një evlia, si nuk është pejgamber, është një evlia që mundoj t'jetoj si pejgamberi, po ato në gjenja t'je pa Allahu Gjelle Gjelalu, ishallë e në juve va mundëson, sa më shpejt, shkojnë në Istanbul, sa janë gjallë gjemat, une i dinja 3-4, e mund të ndërmjesuj të një dy, me të njohë shumë. Ama ka e në evlian edhe në vendet qera isha, dhe në tokat arabe ka, se pa evlian nuk rinë kjo dynja. Ato janë shtyllat, për hatrin e aty në Allahu Teala në mba neve, se për ndryshe,
për ndryshe, që edhe kur i dhënohet një evlija xhamat, ta dini në atë vend ndodh katastrofa. Ndodhin katastrofa, e Zoti i ndihmoft Stambollit, pa ku i dhënon do evlija, hoxha im Kemal Efendia që va përmendin çdo ders, që rim vesh me një shikim ta freskon krejt zemrën, kur e ka hum Stambollin, ai kryetar që janë bagajlen gjithë muslimanve, dy ditë s'ka qenë hiq mirë. Hiq mirë s'ka qenë, për izat Allahut. As nuk ka dhe një tardhur, as nuk ka dhe një interes. I ka bo afer 90 vjetë, veç për hatër të muslimanve, e që ta shfilu një tërmeti, jo vërshimi, jo, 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 kjo. Thanë zemrë në evlias, a e lëndove, prite dhe një ndëshkim, Zotin Arrujt. Men adali velien, fekat adhen të hubil harb, me hadithen Bukhari flasim, nuk janë prala këto. Kush ma lëndon, apo kush ma armitson një evlija, fekat adhen të hubil harb, i kam shpal luft, thot Allahu Teala. Bujron tash. Idhnoj nëse mundesh, nëse ke guxim. Sa minuta bën se ka një hadith i gjatë? Atër vazhdojmë në pak. Edhe kjo hadith pak interesant. Edhe të na duhet, ka të boje shumë me këto gjendjet tona. Ama sa kjo nuk dhe jemi. Bojët fjalë për atë hadithin që na tregon pejgamberi se një njëri që ka vra 100 veta. E keni në gjukët. E ta shtalizim direkt pej argumentit. A javën qeter, valla i pita, ashtu thëm javën qeter, mos e ikni dersin, një shala si timi gjallë e shëndosh, është një hadith 5 faqe, është shumë i madhë, shumë i gjatë është hadithi, ama, ku e di unë, kur e kam lexuat, këshu, zdi i shala, ditë nëse duhet dhe një hap dhe një lash dhe përdorim, shu ti mbajmë emocionet, ne në dersë kur e lexuat, u bon për kërkund. Si i pranon pendimet Allahu. Nese, tash, kjo hadith është pak ma interesant, temi, nuk dhe qajmë. Ebu Sa'id el-Khudri, radi Allahu ta'ala, anu në tregon. Enë nëbija s.a.s. kal, pejgamber e s.a.s. tha, kane fi men kane kablekum rajlun, ka pas një burë para jush, popujt para jush, katele 99 nefsen, i ka vra 99 veta të pafajshëm, 99 veta. Se elan a'lemi ehli l-ard, pasi i lindi diçka prej brenda, të bi Allahu i adhat në djenë të pendimit, dhe fitu të interesohet si mund pendohet, dhe si u përmend në dy raste, apo një shkojt e Hasan el Basri, a qëtëri shkojt e Abla ibn Mesudi, edhe kjo dhe shkojt e një djetar, që matë pendimet bëjnë në pranit të djetarve, se për nushe zdishka ke bo. Zdishka ke aje pendua, jo, ditën e tret, prap dhe vazhdojsh me atë gjina. Edhe kjo tash, e pyjt popullin e vetë, kusho ma i ditur, kusho ma ulema këshu, e dulle, ala rahibin, ja të regun një rahib do të thët, sot përmendet për popat, Zotin Arrujt, ama për djetarët e fesk të Beni Israelve, do më thanë, musliman që kanë qenë, ha, jo këto krishterët se. Se ato i bëjnë ma shumë i badet sent, janë ma takva hesabi, ma si evliate sot shumë, ama evliate umetit pejgamberit e sem, janë edhe djetarë, që atë e kanë edhe një plus. Ato s'kan pas shumë e shumë dje, veç kanë bëjë i badete. Në miljetë atinë si, o, që ki shumë i badet, shumë takva, shkot e ki. Ama i diturit, zero. Për qatë poshtot, keni kujdesot kur dhe pysht një mesele, fetva, nuk shifet ama ki shom namaz falen, ki ka mjekër, ki s'ka mjekër. Ki shom takva, jo. Qështjet e meseleve dhe pyeten dietarët, hoxalarët. Tamam. Jo dhe një haji që e kejnë muhal ki i këndau shumë, ka po 70 hatme, gjise ka po 70 hatme, ku i dina i mesele, tamar ishvesh. Tamam. Edhe gjunaqari ma i math me qenë, nëse është hosh të adish se a i din ma shumë se ti gjema. Ama, aje ka studiuat. Aje besush, si besush, aje që tërpun. Nejse, edhe kjo kapit, ja kanë të regu që këtë ki bëj ka shumë i badet. Mirë, thot, shkova, ka shku ki njerë, thot, une i kam vra 99 njerës, a kam une të ube. Aje thot, la, s'ka. S'ka. A s'ka, string e natë e vret. Bajnë, thot, oh, bë ura atova e bona rafsh, një qini bona. Tamam, fe kemme le bihi, mje e rafshoj e boni 100, dys hesap e boni. Mje po, prap i erdhën, unë erdhën të bëjt të ube, prap e boni a gabimin e njën. Thumë me se elan ehli, an alem i ehli lartë, prap e pyti popullin, ja, ka benon dhe një djetartë math? Edhe, fe dulle ala rajullin alimin, këtër nuk i tregu një njëri që bëjka shumë i badet, po e qënë të një djetartë. Tash tamam. E thot, kale, i tha kënjër, innehu katele mjetë e nefsin, unë kam vra 100 veta, ha, si pas asaj shtej.
99 i vrave, njëni më thanë nuk, e natë e vrave, e tash jep zheva, pa marrish vesh, si dush. A kom unë e teube? E kjo djetarë thotë, nam, po si, ta bi se ki edhe, o kush ka thanë, se shka ato, mama. Men je hullu bejnë hu e bejnë e teube, kush mund të hyë ndërmjet robit të Allahut dhe Allahut dhe pendimit, do me thanë. Shif, me ditu ne i fletë, e din më shirën e Allahut, a i qetri nuk e dinte, a i me emocione u përgjith. E thot, atër, qka të bëj? In talik ila erdi kjeda, ove kjeda shkon që këtë shtetë, ose në që këtë qytetë, të në largë u të këtu, se ti në këtë vend ke shok të këqin. Nëse rish këtu, prap di bëjsh ato mëkate. Shko atje, atje ke njerës që adhrujnë Allahun, janë ma takva, edhe ti adhrujnë Allahun bashme, ato dhe dëshpëtojsh. Ama asesi mos u këthen këtë qytetin tëndë, se këtu dëshëshnojt prap me ato të këqit, se shprehit kam vetë, në vrasish njerë. A marrish vesh? Te 100, ku edhi 100 cigare si kepi ndoshta njëta, 100 veta i ka vra, shprehi i kam vetë. Thot mos u këthen atë vend, mirë, dhe shkoj kjo. A ma shif sa i menë shumë kjo djetarë. Jo vetë që i ka thanë, po këtë të me le ka qo shumë larkë, dhe me ka manë ma larkë më në vrasë në një qëtër. Mirë, shkoj në kjo njëri, ka bon njëtë dhe bojët të uba, që di takojë musliman të mirë, me ato dhe adhuroj Allahun. Kur vjen në mes të rrugës, e ze vdekja, erth me lajqje vdekjes, dhe pastaj, vin me lajqje të mëshirës, Allahu Teala, po, i ka dhanë aty në vazife, ky do bëjtë të ube, me lajqje të mëshirës e din atë njët të ati, Allahu Teala ja ka bo me dije, dhe marin dhe eshtin gjennet, se dhe pëndoheshte. Vin edhe me lajqje të dënimit, se ato nuk e din që a i ka bo brenda të ube, atë Allahu Teala nuk ja ka bo me dije, që të nga treguje neve një ders. Mirë, edhe me lajqje të zien, jo ne da marim, jo ato da marim, jo ne da marim, Allahu Teala thot, një njeri kur do të kaloje, atë të zgjedhni si gjyqtar, a i le gjykojnë ndërmjet jush. E Allahu Teala atë njeri e bon një me lajqje, një me lajqje është në formë të njeriut, dhe e masin, Allahu Teala i thot, tamatish, cilën tokë është më afër, në atë vendinje ku i kishë vranë 100 veta, andi vetëse e ka bo atë krim të matha, po, apo kënde që i shala që dë pendojt, për ta shofim ma pa dhjet mira jo. Aty vetë që e ka një njetë për të pendu. A kënde gjitha i krimi math me 100 veta të vranë. Subhanallah. E masin, tak, shkoj. Dull prap vendlinja mangat. Halasën kam bri aty. Ama tash Allahu Teala djep një mësim shumë të math edhe me lajkeve, edhe pejgamberit, që të nga të regojnëve këtë dërë, se saj madhe është mëshira Allahut, i thot tokës, i thot me lajqeve, lëvizni pak tokën, atë këndej largoni, këtë këndej afroni. Edhe me lajqet e masin, e marin me lajqet e mëshirës, dhe eshti në rahmet, atë robë që i kishra 100 veta. E tash, në sqarim të hadithit nga të regojnë se edhe të vrasish njeri, nuk do thot se je jo besimtar, më thanë, me kast me vran njerë, mirë po është prej mëkateve të mëdha, ne elhamdullat zetën s'kemi ashtu dhe një njeti, nuk duhet ta folim bile këtë mesele, a kupton? Po, çka duhet kuptojmë? Duhet kuptojmë se dituria vjen para ibadetit gjemat. E ta çka do të thot kjo? Çka do të thot? Dvish që këtë ders të ndëgjosh, vallahi kushton shumë ma shumë se të falisht ta natën na file namaz. Nuk thash jacin ta falë, jacin e kje farë. Zbojt hesab, besimi ka zonë desh, li e besim, jacin dhe e falish. Ama jashtë e farëzeve, pes vakët namazeve, mos të lodhë shumë me ibadete, që si vlata thonë këtë, e ja këtu mëso mesele, se që ato dhe të duen nesër. Se bashkë kur dhe të vje momenti ta përdorish, trëng dhe të kujtojt, aha e kom ditë. Ja jo vlenë shumë të Allahu Gjellë Gjellë. Si të regojë ti njëri, mshilet me një shpel, dhe fale shumë namaz, dhe bëj ibadet, i thujnë, mobe rejqët e në qytet majeri, kje hoxalar plotat e. A jo, unë e dëhiqem se qes ka ashtu njeri kure arin një deregje, fillon mos i pëlqem as një hoq, as një musliman, edhe mirë, izolohet, shkon me një shpel, e tu fal namaz, tu ra pejnë rukun, se shde, kalon një mi edhe mbyt mi unë me gjuj. Ta shë musliman, a që i matha, atin, shumë i devotëshëm, a që i mëshirëshëm, i venë shumë gjuna, pse e mbyta mi unë gabimisht. Ai si shen respekti, tabi atër kanë bajt të rlëk njerëzit, e ka vun kokë që këtu. E neve prap të rlëk, e ne vazhdo në falen namaz. E gjelë zaman, gjitë zaman, vjen një djetarë, kalon për aty, e ne shef,
kaq shuni, a ba dëni frizur ke lëshat, e thot, në me kom një miq aty, se gabim ishte e vrava, merë shumë keq, e ta si shenë respekti kur fali namaz të namaz e mbita, e mbajnë bi kokë, adin. O, thot, be gjahil, po, mi u është në gjaset, mi u është kafshe pist, e në bërlok qëhet. Në atë të mbajsh në gatë edhe të falish namaz, nuk qëhet namaz, i bë, o, gjikon më punë që sa vjetë jom të falë namaz, atër, heç të i në shpaj, pra fali kaza që ato namaz, që i ke falë, namaz, andaj, dituria duhet. E nuk dhe i kish falë, hisë ndoshte, ato nuk dhe i shlothë. Se qimi ke falë, ke bon një etjenis të i falish, dhe duhet të i bësh kaza ato. Edhe pëse o në fila, ama? E. Nëse me këtë mund të mbarëm, inshallah, javën qëtër ju lutëm, aman, javën qëtër atë dërës të ndjekim, inshallah, në japë zoti, njerë një motivim të në japë të mirë, shu të përgatitem i mirë, të ndjemat, inshallah, se e kuptova se e zgjatë të mundë. Mirë, javën qëtër, inshallah, shifemi, mos i humbim shpresa, që shfarë Allahu kemi, me atë vedije, të bitë hikim për mëkateve, ama edhe nëse kemi bo mëkat, mos i humbim shpresa se Zoti Gjelle Gjelalu kërkon sebeb neve të na fale, wa akhiru da'wana, en ilhamdulillahi rabbil alemin, al-Fatiha.